Ninguém ia procurar. Todo mundo vem embora. Estou no detalhe, Chumas. Një punë të re inovative që nuk na u bën brava në Sipranë. Që në kohën e bashkisë dhe në sot, si nuk u bën një punë që të bëhet, jo tonë bravo, po të glënë të bësh pak të penguar, pak të nëzirë njërës, pak të nëzirë probleme, pak të një hidu akuza, pak të... Ose, me jo dhe të mëronë. Ta vazhdojmë një kësi që të shjeve me ndryllën e kërëtëmbe. Dhe vazhdojmë të vazhdojmë me ishe shohë, me ishe shohë duhet të bëjmë ku fesë në këmë. Pa diskutim. Jo se për atëmë dhe për... Pa diskutim. Edhe për sezonin këtë duhet jetë, kjo duhet ku vërë, kjo mund kjo dhe vende natën. Ma kjetë koncertet vërda, ma kjetë... Komplekse shumë si është një të gjërarë pa kolona. Dhe zë të gjërë të shumë. Po përfundon duke si përpëse po vanon të fund. Pra e gjithë ka shumë punë, ka shumë detaje.